Ekzistojnë tre lloj njerëzish, të cilët përfaqësojnë tre karaktere jashtëzakonisht negative, karaktere këtu që mund të jenë shumë të dëmshme për një bashkësi, për një komunitet, për një kolektiv, ose le të themi për një shoqëni të mbarë. Allahu i Madhnueshëm na tërheq vërejtjen dhe na mëson në Kur'anin Fisnik që të jemi maksimalisht të kujdesshëm përkitazi me këto karaktere. Këto mësime të Zotit na vijnë si rrjedhoj e një ngjarje që ndodhi në kohën e pejgamberit, kur këta lloj njerëzish ose këto lloj karakteresh e dizajnuan një shpifje në lidhje me bashkëshortën e pejgamberit alayhis salam. Dhe shoqëria u bë viktim e tyre. Në surën Nur Zoti thot, ata të cilët erdhen me shpifjen, e dizajnuan shpifjen, janë një grup prej jush. Po i përmeni këto tre karaktere, shkurtazi, me qëllim që t'jemi të vëmendshëm, t'jemi të kujdesshëm, sepse nëse lejojmë që këta njerëz të funksionojnë e të koordinohen, mund të krijojnë shumë dame në çfarëdo shoqënie. Numër 1, ndërhyrja apo tendenca apo dëshira me ndërhyrje në privatësinë e njerëzve. Përpjekja që privatësinë ose sekretet e shtëpive, e bashkëshortëve, e kolegëve të bëhen publike, të fliten nëpër gjuhët e njerëzve. Dëshirë që kur gjë mos mbetet intime, thjesht të shkelet në maksimum pjesa private e njerëzve. Ne i themi të futen hund kudo. Domethënë apetit i jashtëzakonshëm me fol për pjesën private të njerëzve, bashortja e filanit, vajza e filanit, djali i filanit, e të ngjashme. E dyta, keq dashësi, urrejtje, një farë apetiti i madh me ushqy veten me tmetat dhe lëshimet e njerëzve. Dëshirë e madhe me fut konflikte mes bashkëshortëve, mes familjeve, mes miqve, dashamirëve e kështu me radhë. Dëshirë e madhe me rrenu dhe me shkatru reputacionin e njerëzve. Mos me lan asnjë personalitet pa prekun. Thjesht dëshirë e madhe me pa gjithmonë skena turshme, skena të konflikteve, skena të natyrës, domethënë se problemeve. E treta, karakteri i sipërfaqësorës, i njerëzve entuziast për të marrë vetëm me botën sipërfaqësore. Njerëz të cekt, të cilët përhapin thashë thëme, përhapin supozime dhe kur njëherë, domethënë nuk kanë dëshirë të verifikojnë ngjarjet, të verifikojnë lajmet, domethënë të jenë të kujdesshëm në bartjen e habereve, lajmeve, e ngjajshëm. Veçanërisht